Besimtarët e krishterë kanë përkujtuar këtë të njëjtë ditën e purgatorit në varresë dërmajt të qytetit të Shkodrës, data 2 nëntorshën në ditën e të gjithë të vdekurve. Në fjalën e tij para besimtarëve arkipeshë diocezës Shkodër-Pult, imzët Angelo Masafra, u ndal tek lufta që po zhvillohet në Ukrainë dhe Palestinë. Ai tha se nuk është e drejtë që të vdesin ka shumë njerëz të pafajshëm. Imzët Masafra u shpreh në paqe të gjithë fitojmë, ndërsa me luftë të gjithë jemi të humbur. E nuk mund të mos mendoj në këtë moment dhe lutemi Zotin dhe për shpirtat atyre që në këto luftëra që janë në mbarë botë, ka shumë luftëra. Ato, mëse një vit është në Ukrainë, ka shli në këto dy të javë të fundit në Palestina, në Izrael, sa të vdekurit, sa të vdekurit, nuk është drejt. Unë thë gjithëmonë, sa bëhet, kër njëri është sëmur për të shërua, sa bëhet? Sa bëhet? Shtaj me bomba, me shkatërime, vdese mira njësit të pafashëm. Edhe për të goditur një që është fajtorë, vriten si në Gaza qidra mira të pafashëm. Nuk është drejt. Njëriu duhet të i kuptoj, si ka thënë dhe papa dhe brëmbje të shdo ditë, që dhe djele thote, dhe paradite, në kërthot të lutje mes dite, që me pashe të gjithë fitoj, me luftë të gjithë jemi në humor. Dhe le të i përjetojmë jetën tonë duke bërë të mirë. Mendimi dytë, ne i këtu sot, thashë në fillim, është do të bëjmë punë e fesë ndaj ringjalljes. Jeta jonë të krishterë është një jetë që mbaron në tokë e vazhdonë të Zoti. Ne kemi, jemi një kishë që është një kishë që gëzonë të Zoti, është kishë që Jerusalemi qëllor, që kemi festuar dje. Ne jemi kishë që ecë drejtë të Zotit, e janë ata që, kështu është feja e krishterë, ata që duke vdekë nuk janë krejtë të përsosë për të shukuar, për të sodit rëhyrë, është një kohë që ne thuemi, o thotë të Bibla, katekizmi purgatorë, një kohë për pastrimin, për të qenë sa më të denjë, për të fshirë ato këpucë që nuk janë të denjë për të hyrë në varrisë. Atëherë kjo është për të shprehur në mënyrë më e thjeshtë, për të na Zoti na falë ato mëkate që nuk kemi bërë pendesën në tokë. Dy nëntori që shënon si dita për kujtimit të vdekurve, shprej mirënjohjen për të gjithë ata që nuk jetojnë më, është një ditë që përcjell mesazhin dhe respektin njerëzor dhe human.